prezencuar në këtë. Fjala më e lakuar nga Ilir Meta këto kohë shpërthimi dhe kjo duket se prek së pari partinë që ai drejton. Ka kohë që marrëdhëniet e tij politike me Monika Kryemadhin mjaftohur, por këtë ditë duket se do të kalojnë në akte ndarje edhe më të thella brenda partisë. Ilir Meta nuk le dalje partije pa premtuar pastrinë e partisë së tij nga nepotizmi që duket se shkon viteve që LSI-n i ia drejtoi bashkëshortja Monika Kryemadhi. Do ta ndërtoj këtë parti mbi baza krejt të reja, duke i dhënë fund njëherë për gjithmonë nepotizmit në parti dhe në rini dhe gjithë strukturat tona, duke i dhënë fund njëherë për gjithmonë mosmbajtjes përgjegjësive, kakofonisë në drejtim dhe lënjes hapsirë për alibi për shfaqësime për ata që nuk përmbushin detyrimet e tyre dhe përgjegjësitë e tyre. Kryemadhi është antare kryesisë së partisë që ai mblodhi këtë të hënë. Nga planet e kamerës së partisë, Kryemadhi nuk ishte e pranishme aty, edhe pse Ilir Meta dukej se tek ajo e kishte fokusin e mesazheve të tij. Kjo nuk mund të jetë një forcë politike me dy shofera në timon. Apo jo? Dualizmi ishte shkatrimtar për Partinë Demokratike, qoftë si perceptim. Apo jo? Mosmbajtja e përgjegjësive. Pra le kur futet në një dorë të tretë në timon kështu. Edhe asnjëherë me përgjegjësinë për fatin e autobusit, profesor. Shpërthimi i Ilir Metës duket se ka nisur nga brenda. Nga jashtë gjua e përdorur ndaj gruas së tij me të cilën ka 3 fëmijë tashmë të rritur është e paprecedent. Por ama duket se më shumë se sa faktor të brendshëm këtë në dukje krize, më shumë se sa nga vitet e konsumit, mund të ketë sjellë spak dhe hetimet e zgjeruara mbi pasurit e familjes së ish kryeministrit, ish kreut të kuvendit dhe ish presidentit Ilir Metaj.